Mirë se vini në Romano Bar and Grill. Hapësira e re, ku bashkohen ushqimi i shkëlqyer, njerëzit e mrekullueshëm dhe përvojat e paharrueshme. Nga darkat familjare deri te netët me miqtë, Romano është shndërruar në një nga destinacionet tuaja të preferuara. Me një verandë të këndshme, një sallë banketesh të projektuar bukur dhe një hapësirë private ngrënieje, Romano i ka të gjitha. Si një biznes i suksesshëm, i cili po rritet me shpejtësi, tani kërkojmë të punësojmë punonjës të apasionuar për t'u bashkuar me ekipin tonë. Romano Bar and Grill aktualisht kërkon të punësojë kamarier, menaxher, kuzhinier, bartenders, recepcionist. Nëse jeni energjik, profesional dhe të gatshëm të bëheni pjesë e një atmosfere të këndshme, jeni plotësisht të mirëpritur. Pagesat janë shumë të mira dhe tepër konkurruese. Oraret janë fleksibël dhe të përshtatshme. Bashkohuni me ekipin tonë në Romano Bar and Grill, ku mikpritja takon mundësinë. Aplikoni sot. Punësojmë për të gjitha pozicionet. Romano Bar and Grill, vendi më i ri i preferuar për të festuar dhe për të punuar.